Vllaznia, Kino Studio, Tirana S dhe Apollonia janë skuadrat e kualifikuara në ndeshjet çarikfinale të Kupës së Shqipërisë për femra që luajt respektivisht për Balteutës, AAC, The Door dhe Jubandanja. Në këtë mënyrë Vllaznia fitoi 9-0 në transfertën ndaj Teutës, ndërsa tre ndeshjet e tjera u luajtën në Shkodër. Jubandanja humbi 1-4 përballë Apollonisë, AAC u mund 1-10 nga Kino Studio, ndërsa The Door psoi një humbje 0-12 nga Tirana AAC. E vetmja ndeshje që ka patur më shumë rivalitet ka qenë ajo mes Jubanit dhe Apollonisë, sfidë në të cilën skuadra vendese pretendoi për 2 gole në pozicion jashtë loje dhe një karton të kuq të dhënë në mënyrë të padrejtë ndaj Marcela Ndocit. Nga ana tjetër, Apollonia ka arritur të sigurojë biletën në gjysmëfinales duke vijuar e qetë më tutje. Përballja më e çuditshme ka qenë ajo mes The Door dhe Tirana AS, teksa skuadra shkodrane The Door nisi ndeshjen vetëm me 7 lojtare. Kundër 11 të Tiranës, sepse pjesa tjetër mungonte për arsye të ndryshme. Edhe pse me 7 lojtare në fushë për The Door, kryeqytetasat janë treguar të pamëshirshme, duke shënuar 12 gola në portën kundërshtare. Rezultati surprizë është humbja e AAS-s në shifrat 11 ndaj Kino Studios. Vajzat shkodrane të AAS-s erdhën me disa mungese në këtë sfidë, gjë e cila ndikoi edhe në rezultat. Ndërsa Kino Studio me një përforcim si Maria, mori një fitore të thellë duke siguruar kualifikimin. Në gjysmëfinale Vllaznia do të ndeshet me Tirana AS, ndërsa përballja tjetër do të jetë mes Kino Studios dhe Apollonisë.